Vetëm 2 vjet pas daljes nga burgu, Mihal Deliorgji, një prej shkaktarëve kryesor të tragjedisë së shpërthimit të fabrikës së demontimit të armëve në Gërdec, është shfaqur përsëri në skemën e biznesit përmes një ndërtimi luksoz në rrugën e Kavajës, ndërsa prej 2 vjetësh janë pezulluar pothuajse tërësisht dhënia e lejeve të ndërtimit më datë 9 shtator 2015. Këshilli Kombëtar i Territorit vendosi miratimin e lejes së ndërtimit për godim banimi dhe shërbimesh 9 kate mbi tokë, 2 kate parkim nën tokë, me vendodhje në rrugën e Kavajës, me subjekt kërkues Park Construction SHPK. Shoqëria është themeluar në 2005 nga Mihal Deliorgji, me aksioner 2 kompani të regjistruara në vende offshore dhe që prej vitit 2008 administrohet nga bashkëshortja e biznesmenit Vjollca Deliorgji. Nga të dhënat e Qendrës Kombëtare të Regjistrimit rezulton se Park Construction SHPK nuk e ka ndërprerur prasnjë çast aktivitetin edhe pas hyrjes në burg të Mihal Deliorgjit. Ashtu si në çastin e themelimit, aksionerët e saj rezultojnë 2 shoqëri të regjistruara në vende të njohura si parajsa fiskale, përkatësisht në ishujt britanik të Virginias dhe në Liberi. 51% e aksioneve të shoqërisë zotërohet nga Mandalay Group Holdings Corp, një kompani regjistruar në shtator të vitit 2004 në British Virgin Island. Kompania rezulton e regjistruar në emër të shtetasve me këmbësi greke Georgios Ioannidis dhe Akiterini Donta. Ndërkohë që kompania tjetër, Bramer Ventures Co. Ltd. rezulton e regjistruar në emër të Mihal Deliorgjit, ortak i vetëm në Liberi në 11 mars 2005. Në qershor 2013, QKR ka regjistruar si ortak të vetëm të Bramer Ventures Co. Kristo Deliorgjin, vëllain e biznesmenit të njohur, por ky ndryshim nuk shoqërohet me dokumentin përkatës në Liberia, ku vazhdon të jetë regjistruar kompania. Leja e dhënë për llogari të Park Construction SHPK vjen në një moment, kur prej 2 vite qeveria mban pothuajse të bllokuar procesin e dhënjes së lejeve të ndërtimit. Qeveria ka argumentuar bllokimin e tyre me domosdoshmërinë për të normalizuar tregun e ndërtimit, si dhe korrupsionin e bërë me to. Ndërkohë, në gusht 2015, ishte Bashkia e Tiranës ajo që mori vendimin për të bllokuar për një vit lejet e ndërtimit, si dhe verifikimin e lejeve të dhëna nga ish-krijuesi i saj Lulzim Basha. Kjo fazë do të shkojë deri në verifikimin e tyre, jo vetëm për procedura ligjore, por edhe me plane zhvillimore të zonave ku ato janë dhënë. Lidhur me këtë çështje, qeveria përmes portalit transparency.al ka saktësuar se lejet në fjalë janë në vetëm konfirmime të një numri kërkesash për leje zhvillimi të bëra nga Bashkia e Tiranës në ndërtimin e Lulzim Bashës. Këshilli Kombëtar i Territorit ka shqyrtuar këto kërkesa dhe ka konfirmuar ato leje ndërtimi që përputhen me instrumentet e planifikimit vendor. Miratimi i listës së parashtruar nga Bashkia është bërë duke marrë parasysh vetëm këtë përputhshmëri, pasi çdo kompetencë tjetër mbi këtë çështje është e pushtetit vendor. Ndërsa firma e kryeministrit në këtë proces miratimi është thjesht dhe vetëm shprehje e vendimarrjes formale të KKT mbi kërkesat e Bashkisë së Tiranës.